Dashi, në shumë aspekte energjia që rrethon është e jashtëzakonshme. Është në dorën tuaj që ta drejtoni në vendin e duhur, në mënyrën që të keni sukses. Jeni pozitiv në çdo vendim që merrni. Demi, do të merrni rol drejtues në çdo eveniment ku do të jeni pjesëmarrës. Keni besim te aftësitë që keni, por mos e teproni me mungesën e modestisë, sepse mund t'ju komplimentojnë. Binjakët, sapo të ndërmerrni hapin e parë, pjesa tjetër e rrugës do të jetë shumë e lehtë për ju. Pa e kuptuar, do të shkoni në fund maratonës. Keni kujdes me garuesit e tjerë, trajtojini ata si miq. Gaporja, do të ndjeni shumë presion nga njerëzit që keni përreth. Ndoshta do të përpiqen t'ju joshin aktivitetet e tyre të cilat ju nuk i vlerësoni. Bëni atë që ju thot zemra. Luani, do të kaloni një ditë shumë të gëzueshme sot. Sot mund të përfshiheni nga një energji e fortë, por mos harroni se të tjerët që keni pranë mund të kalojnë një kohë të vështirë. Virgjëresha, mund të mos jeni shumë impresionuar nga gjërat që po ndodhin përreth jush sot, por kjo nuk do të thotë që të tregoheni dëshpëruar për këtë. Peshorja, ekziston një trajektorie të vërtetës të cilën duhet ta mbroni me kujdes sot. Nëse shkoni kundër rrjedhës, mund ta keni të vështirë për të arritur qëllimet tuaja. Akrepi, do të garoni me një person sot, teksa luftoni për të mbizotruar mbi një situatë të caktuar. Mbrojeni territorin tuaj sepse mendoni se dikush po përpiqet të marrë diçka. Shigjetari, mos hezitoni që të zhyteni në situata të cilat i keni për zemër. Fati do t'ju bëjë fitimtar, ndërsa kënaqësia është tuajse e paevitueshme. Të tjerët do të jenë me fat që ju kanë pranë. Briciapi, keni një tendencë sot për të eksagjeruar gjërat. Jeni sinqert në mënyrë që të mos krijoni më shumë armiq se sa miq. Kujtoni se mund të lini përshtypje shumë të keqe. Ujori, emocionet tuaja janë dinamike, por ato mund të kontrollojnë çdo veprim që do të ndërmerrni. Kjo nuk do të thotë se ju duhet të ignoroni ato, përpiquni që të jeni me këmbë në tokë. Peshqit, zemra juaj është e ndjeshme dhe kjo ju bën shumë të kujdesshëm ndaj të tjerëve. Sot është koha që të fitoni mirënjohje nga personat të cilët kanë pasur ndihmën tuaj.